Në këtë episod të Fantastic Albania, shita çorapet e Skënderbeut në Kruj. I propozova një gruaje. Wow! Mësova se si të pikturoj dhe zbulova që krutanët nuk marrin borxhe, nuk gjeta asnjë fletore e borxhesh, madje as goni i vogël nuk kishte një të tillë. Hej njerëz të bukur, sot jam në Kruj, në Krujën e Skënderbeut dhe gjeni çfarë? Kam gjetur çorapet e tij shumë vjeçare dhe do t'i shes sot në mes të Krujës. Të shohim kush do dali vullnetar për t'i bler, turistët apo krutanët. Shesim çorapet e Skënderbeut, the Skënderbe socks. Yeah, you can buy them. There are 10% on sale. Do you want to touch them? Touch them. It's soft, it's antique, it's so old. Do you know how much they cost? No. 40 or 5 euros. Because it's the year when Skënderbeu was born. Okay. Yeah. Do you have money or not? You're just for the touch. Just for the touch. Thank you. Faleminderit too. Skënderbe socks for sale 10%. You can touch it. That's old. Shesim çorapet e Skënderbeut. Shesim çorape. Sa lek? Sa lek? Hajde preki një shifi. Preki se është shumë e butë. Është çorapja e Skënderbeut kjo. E shikon, janë dy palë, janë shumë vjeçare. I shef sa të buta janë. Sa lek? Këto bëjnë 1400 euro. Pse mi gru? Po janë të vjetra me janë të lashta. Se sa e do të 2000 lekë copa, si me të gabi këtu. Shesim çorapet e Skënderbeut. Janë gjetur në gërmallat e Kalas. Dje në darkë në orën 10:45. Po e ka emrin aty ja. Nuk ka emër ai, atëherë nuk punon te printi. Si mund ta kishte Skënderbeu me emër këtu? Nuk e ka me emër. Nuk e ka me emër, po janë të ti. Nuk punon te printeri në në shekullin e parë. Shesim çorapet e Skënderbeut. Jo, nuk kanë erë, janë të destaminuara. Mund t'i prekni po të doni. S'kam i sinco. They're on sale now. Our national hit. Shesim çorapet e Skënderbeut, 10% ulje. Touch it. Skënderbe socks. Skënderbe. Shesim çorapet e Skënderbeut. Asnjë interesuar. Besha ka se këto nuk janë çorapet e Skënderbeut, janë të Kostianit, por ky ishte një prank për para se si do reagonin krutanët. Shkojmë tani të pyesim se cilët janë biznesmenët e vërtetë të zonës dhe si bëjnë ata biznes. Shkojmë. Prej sa vitesh janë të vjetra këto veshjet? Asi diet. Ata bën të bëhet. Apo janë të prodhuara së fundmi, janë rikrijuar? Riume janë këto. Ata janë edhe 100 vjeçare. Po kjo pasqyra këtu. Është e vjetër. Kjo është e vjetër. Është e vjetër kjo pasqyra? A është pasqyra që është parë Borbardha apo nuk ka lidhje? Ka barbardhë. Nuk ka Borbardhë në Kruj? Tash a pasqyra që kanë thënë ato. Pasqyrë më pasqyrë. Kush është më i suksesshëm në Andale? Ti je Fatos! Ti je me i suksesshëm në Andale! Po këto? Këto janë çifteli, 2 tela në harmonisë, 2 persona në harmonisë. Gjej gocën te ose ke gjithë. Sistem bashkë, hajde. Se? Duhet patjetër të gjej unë një vajzë që ta blej këtë, nuk e blej dot po t'jem beqar?
kuptimi është dy çifteli, çift dy tela që shkojnë harmoni dhe dy persone që shkojnë harmoni. Brava. Por ne ka vot çifteli. Prandaj është çifteli, pra dy tela të cilat shkojnë në harmoni siç mund shkojnë një çift, dy njerëz. Edhe që lahuta është nga instrumentet më të vjetra që dhe me morë serbi. Pse është më i vjetër? Në original, lukurdhie, dru, Lukurdhie. jele kali, po. Kjo është filispaj. Qa është kjo e kalit? Nuk është kjo filispaj, po në original janë jelet ose krelat e kalit. E si bie të lahutës? Me bie. Tingulli nuk po më pëlqen, apo s'di unë t'i bie. Ti di ndonjë këngë që mund na e këndosh duke i rënë unë lahutës. Tani mua më thanë që shpata e Skënderbeut nuk ndodhet këtu e vërteta, ndodhet në Vjenë. E kanë gjetë në Spanjë të shi. E kanë gjetë në Spanjë? Shosaun e kanë foto mbrojt. Po tani pse na e kanë marrë ne? Pse nuk e mbajmë dot ne këtu në Krujë shpatën? Janë 500 vjetë gjesh. Janë 500 vjetë? 500 vjetë, në shqiptarët nuk majnë mend mas 50 vjetë, ja jetë 500. Nuk majmë mend, do e humbnim thua. Ne kina shqit Shqipnin nga një shpat nëse nuk e. Do e shisnim thua shpatën? Ne kina shqit Shqipnin nga. E qëtja. Jo shpat në Skënderbeut. Di unë një shprehje që thonë, nëse qoftë se do me shit ronën për far, jepja një kurtani dhe e i larë. E more vesh çfarë thashun, Noli ka qenë prifti kush. Dhe s'ka njoh, nuk e ka njoh Shqipërinë, 6 muaj dhe hiku. Tu ka ardhe Sali Berisha. Ka ardhe Sali Berisha këtu? Brenda. Qa thu? Qa ka blerë Saliu? Saliu. Qa bleu? Apo s'bleu gjë, erdhe thjesht për të takuar? Me na takuar dhe morin një tillë. She, Skënderbeu mbi kal. Tani heroi jon kombëtar ka pas një shpatë të cilën tani qëndron në Vjenë. Ata kanë prishë e kanë shitra për ne. E kanë shit thua ti? Se nuk ta bindra. Pse se bindra? Për çfarë? Po e kanë prur për 100 vjetorin dhe e morën prapë. Pse se mojnë këtu? Pse? Kjo është pyetja ime, pse nuk e mbajnë këtu? Zotëria më parë që unë fola para teje më tha që mund ta shisnim ne, se shqiptarët i pëlqen të shesin gjërat. Ti humbin, a? Aja la ka në veri në barkë, ja. E ka në veri në barkë ai? Një sekond tani se më zuri syri atë pikturën, ç'ne e zhveshur. Nuk është këtë zhveshur. Po unë i shoh atë. Ashtu dalin televizor, ja. Dalin televizor dhe e keni marrë për të përfaqësuar bukurinë shqiptare që del televizor. I huaj nuk e shef sepse unë e kam blu me ata. Po shqiptari mund ta blej thua, i huaj nuk. Ja, shqiptari për lokale për gjona. Për lokale. Të kenë çfarë të shohin njerëzit. Ata që me pikave. Ti sa herë shef atë pikturën në ditë? Se s'kam kohë me punojnë. Në qoftë se unë do dua t'i propozoj të dashurës time. Për diçka. Çfarë mund të Çfarë mund të më sugjerosh ti mua? Për çfarë për shembull unaz, varg. Unaz, ti propozoj, ti ulem në gjunjë. Ti ulesh në gjuj ti. E di ti se çfarë duhet për me i propozu. Ç'a duhet? Mos më le mua në dorë. Ç'a duhet pra ha? Kush është gjëja më e bukur këtu? Gjëja më e shtrenjtë. Më pompoze, më diamant, ja kalojmë dhe Gjorgjinës o Ronaldos. Jo kaq i gjatë, jo kaq larg. Jo kaq larg, nuk kalojmë as larg. Unë them që mund të i pëlqen dhe këta. Ti pëlqej dhe kjo? Ose kjo. Ja. Kjo që ka e bukur kjo. Ty kush të ka propozuar? Të ka propozuar burri? Unë jam e kohës hershme. Si ka qenë koha hershme? Me shkollësi. Me shkollësi. Po edhe me njofje më thonë, se jo më çu derm thes jo. Jo derm thes. Jo normal që s'ka. E pra se thash se mos e ke parë burrin ditën e dastmës. Jo burri dhe jot, jo se kena ne 3 vjet fejes. 3 vjet fejes? Jo burri dhe jot. Komshin, si janë komshin? Ta jeni ju ato që shkoni pini kafe të komshin të po është secilin e sapin e vet. Ma shumë hesapin e vetë. Pse kështu? Po sepse edhe unë se du kështu, po kështu është. Pse se do t'i shkotin qofse nuk e do. Shko të komshia, thuaj. Si do të pi kafe me ty, thuj të ndroj. Po nuk kam kohë, thotim të dal. Nuk kam kohë, ta lësin. Edhe herë e dytë nuk shkohet, se duhet të shkoj herë e dytë pastaj. E kuptoj. Janë mikprit e shkurtanët, unë për këtë kam ardhur. Do më ftoj në shtëpi thua në qofse i vete? Po, pa tjetër, mund të vish. Edhe ke unë.
Po ti je në dyqan këtu tani. Pa ditën, jo ditën e Jo ditën, nuk e le punën për mua ti? Jo, se lej për asnjë. Po apo ku e çova unë? Je I kam dorën, se thash mos bin poshtë. Po në qoftë se unë të propozoj, a do e lësh punën për mua? Kush është më I pasur I zonës këtu? Vetëm ajo s'dihet. Nuk I tregojnë krytanat lek se kështu më thanë. Nuk I marrë tregojnë për lek. ligjën tamam. E kam marrë për gjithë tamam. Pas ka një të zja, do shkoj ta provoj, në qoftë se, do më mirë prej si përshëndetje, si e? Unë jam Fatosi, Është ke ardhur. si quhesh ti? Suada. Suada, do më mësosh pak të zjan, Patjetër. për sa kosh këti që e di? 5 vite. 5 vite. Kush ta ka mësuar? Bjerra dhe mama. Vjera dhe mama. Se më habit që një vajzë në moshë të re të ditë të përdori të zjan. A është një gjë që kurtanët ja trashëgojnë fëmijëve të tyre? Nga mamaja te bia? Jo, patjetër që e trashëgoj, varet sa kanë interes ta praktikoj. E kuptoj. Tani do më... Shumica e mamave ja kanë trashëguar fëmijëve, thjesht nuk e praktikojnë. Thjesht nuk e praktikojnë. Ti e praktikon. Po. Sa kohë të merr ty një qëllim? Po zakonisht për 1 metër e gjys shko ke 6 ditë. 6 ditë, gati një javë. Nëse punoj 6 orë, 7 orë, pa lujt për veni. Pa lujt për veni. Ta kaloj këtu? Po. Shi. Aty. E kalova. Tani me sfurkun, ta heq dorën nga këtu? Apo ta mbaj? Hiqe dorën. Ta heq dorën nga këtu dhe tani me sfurkun? Thjesht nuk do ta lesh lirë shumë. Do e bëj kështu. Ti sa kohë të është dashur ta mësosh vetë? Unë e kam mësuar për diku 6 muaj. 6 muaj për ta mësuar të E zjan. bo siç duhet, se Për ta mësuar ta bësh siç duhet. atë kalimin e po shikoj që e ke bë këtu e ke shtënu fijen, për shembull. Është nu, çfarë do të thënë? Do me thënë është tërheq fija, është hapësira, shiko hapësirën bash. Që nuk duhet Se të ndodhë. dola. Tani ti e zhbën dot këtë gjë? Po. E kalon sërish Po, edhe e bën. patjetër që- Kështu që nuk të prisha punë. Ja. Kjo është guna e jugut. Guna e jugut. Po, prej leshi, deli. Dhe është komplet me punim thurje. Dhe katalogu thot, nëse do kemi 24 orë rrebe shiu dhe të ndenja tuaj janë të ulura në një gur ku të mundesh, nuk të lak shiu. Nuk të lag. Nuk të lak. Po u lak shumë. Po, nuk të lak. Thurja është speciale. Që do vishja gun, nuk ma kishte marrë mendja, po ja që erdha në Kruj dhe në Kruj çdo gjë është e mundur. Është pak e rënd, po që unë e përballoj. Po për ta mbajtur gjithë ditën nuk e besoj. Zotëri si jeni? Mirë, si kaloni? Ju I keni bërë gjitha këto pikturat? E keni pasion pikturën? Po. Keni vite që pikturoni? Kam vite shumë. Sa të bukura... Kush është piktura më e bukur që ke këtu? Sot? Kush është më e shtrenjta? Kush është më e bukura? Kjo? Kjo është hyrja e kalas. Kur e ke bërë këtë? E ke bërë së fundmi apo ka kohë? Ka ca kohë, se është e madhe dhe është më e shtrenjtë. Sa kushton kjo? 100 euro. 100 euro kjo piktura. Shkurt. Ti sa vite ke që merresh me pikturë? Po ja 40 vjet po. 40 vjet. Ti gjithmonë me pikturë je marr? Edhe skulpturë. Edhe skulpturë. Tani a ishe duke pikturuar diçka për momentin apo jo? Po, kam filluar këtë po
Po e kam ndryshuar çike, kam punuar me spatull këtë herë. Okej. Edhe po mundom ta shikoj se si ta vazhdoj domethënë. Do shkojmë pak atje ta shohim si do e vazhdosh, të më mësosh dhe mua pak artin e pikturës. Tani, këtu çfarë ke nisur ti të bësh? Këtu kam nis xhamin aty me ato pemët mrapa. I çik këto Çatia? çatia e xhamis. Këto pemët që më dalin këtu përpara mu. Këtë pemën e vertu dhe këtë trumbullakën. Po çam bën përshtypje kur mbarova shkollën, mu duket vetë sikur isha më i zgjuar i më i kulturuar këtu. Çfarë shkolle keni mbaruar ju? Institut të Arteve. E arteve, po. Edhe tash i shoh që gjithë disa gocat e kam mësuar, jo vetëm din anglisht, frëngjisht, italisht, po kam mësuar dhe polonisht. Kështu që më duket vetë i pa vlerë fare. Ke ngel pak mbrapa me gjuhët. Jo shumë mbrapa, po i pa vlerë fare, po Ja, more. ato janë shumë inteligjent. Dhe arti është inteligjent, dhe arti është Po si kanë arrit me mësu polonisht, më them. Se po tani nevoja ta bën se vin turist nga anë mbar bota. Bile një polake po qeshte me të madh sepse ju duk çudi që një gocë re kruje po i fliste polonisht. Po në mënyrë të habit, ajo habit dhe po qeshte, si ka mundësi po thoshte. Çfarë mund të shtoju në një detaj tjetër që ta kesh kujtim ti që e bëra unë? Se unë një ditë do bëhem akoma më i famshëm. Ta din të gjithë që unë kam lënë shenjën time të artit këtu. Dyret mëdhej amator kanë qenë dhe amator të gjithë e nisin nga zero. Çfarë të ngjyrosëm këtu tani? Çfarë dush? Këtë bëj. Më mëso ti. Ja, merr këtë të verdhën, Të marr të verdhën. edhe të fut në një këtu në këtu, bosliqet. Këtu? Aty. Shumë mirë. Tjetër. Ku ke kështu e shile të hapura, veç i verë që të dalë më në pas. Okay. Kupton? Xhemali, unë të falenderoj shumë dhe të uroj të shesësh sa më shumë piktura. Faleminderit. Dhe ky është një mesazh shumë i bukur që ti jep gjithë shikuesve që të ruajnë artistin brenda vetes. Faleminderit. Shumë faleminderit. Punë të mbar. Mbar paçi. Mirupafshim. Mirupafshim. Sa bukur kalaja. Po ky gomari. Zotëri si jeni? Si e kalove? Mirë. Gomari, çfarë do këtu gomari? Gomari do në foto, në xhiro. E ke nxjerr për foto, është i famshëm. Tash kujtove? Pra në kohën që ne jetojmë në 2025-ën, edhe gomari mund të bëhet i famshëm. Ndodhem në kalan e Krujës. Në këtë kala e cila thuhet që është ndërtuar nga fiset i lirë që në shekullin e parë, edhe pse ende nuk është e sigurt, kjo kala e cila sipërfaqen e saj e ka 2.2 hektar tokë, thuhet që muret janë të trasha deri në 3 metra. Në këtë kala ndodhet Muzeu Kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu, i cili ndodhet pas meje dhe përballë ka muzeun etnografik, por fatkeqësisht ne nuk mund të filmojmë brenda tyre. Vlen të theksohet që në këtë kala ka ende shtëpi të krutanëve. Dhe ajo që është akoma më e rëndësishme është që kjo kala i ka rezistuar 3 rrethimeve të perandorisë osmane në kohën e Skënderbeut. Por fatkeqësisht tashmë nuk është koha e Skënderbeut, por është koha e Fatosulos. Kështu që shkojmë të shohim nëse krutanët do na mirëpresin në shtëpitë të tyre apo jo. Shkojmë. Besoj e keni kuptuar tashmë që është bërë traditë në emision që mund të shkoj në marketin e zonës dhe të shikoj fletoren e shënimeve e borxheve. Kam shkuar në 3 markete dhe të gjithë më kanë thënë që s'kemi fletore borxhesh. Shpresa ime fundet është futa perime goni i vogël. Le të shkojmë dhe të shohim nëse do ketë apo jo një fletore shënimesh. Si jeni? Si kaloni? Ne po xhirojmë në Krujë, po tregojmë zonën, sepse kemi një emision për turizmin dhe
kemi shkuar në çdo qytet dhe kemi parë te marketi atë fletoren e shnimeve dhe të borxheve që të gjithë kanë. Ju e keni një fletore të tillë? Më duket që është kjo. Apo është llogaritje? Nuk keni borxhe? Ja, për si që pa dhe vetë Asgoni i vogël nuk kishte një fletore borxhesh. Kurtanët dukshëm nuk marrin borxhe, dhe kjo është një gjë e mirë. Kruja fantastike. Nuk e di, po kam ngel me gojë hapur nga gjithë mikpritja e krujës, nga historia, kultura, mali, kalaja, çdo gjë. Të gjithë ju që po e shikoni këtë program duhet patjetër të vini ta vizitoni një herë Krujen. Nuk e di, domethënë është vetëm episodi i tretë i këtij programi dhe unë po manitem nga kjo Shqipëri fantastike. Ne do shihemi në episodin e radhës, deri atëherë mos harroni që ndonjëherë lumturia gjendet dhe në gjëra të vogla. Ándale.